Viti i ri sjell surpriza të reja, fishekzjarrë gëzimi dhe shumë urime në Wayne Tree Manor, duke filluar nga ora 7 në datën 31 dhjetor. Albanian Entertainment e Hysen Elmazaj nga Mallakastra kremton tok me ju natën e ndërrimit të viteve nën prezantimin e Agim Kurtit. Para jush muzikë nga të gjitha trevat, interpretuar nga kanarina e muzikës popullore Valbona Halili, nën shoqërimin dinjitoz me tastierë të Artur Gungës nga Shqipëria. Dhe si valë deti do t'ju pushtojë, do t'ju ngrejë në valle interpretimi i Adriana Koretas. Si gjithnjë, ushqim kualiteti pa kufi, mish pule, bërxolla viçi, mish qengji, pije, birrë, verë, raki, whisky, për 80 dollarë për të rritur dhe 50 për fëmijë nën 10 vjeç, festoni mes së afërmve dhe miqve. Mbrëmja është me prenotime për 500 veta. Gëzim, gëzim dhe surpriza pa kufi. Telefononi 313 477 4990. Gëzuar, gëzuar, gëzuar 2013-ën.